Komisioni Europian kërkon nga opozita kthimi në kuvend, nga mazhoranca nisin e dialogut konstruktiv. 7 europarlamentar do takojnë Ramën, Metën dhe Bashën. Provokon edhe njëherë presidenti i Greqisë, Çamut i konsideron kriminal. Kërkesat e Shqipërisë të pakonceptueshme. Pas pak në studio flasim me Shpëtimi Drizin. Ministri Balluku vazhdon të tolerojë ndotjen e mjedisit, blokon ecjet me energji të pastër, por lejon ndërtimin e teceve që do të punojnë me gaz. Gjuar Bëreshe konsiderohet në rrezik zhdukje, OKB e përfshin në projektin e ruajtjes së 3.000 gjuhëve. Synimi është mbajtja gjallë dhe memorjes dhe traditave. Liderët e Bashkimit Evropian nisin bisedimet për shtyrjen e afatit për shkëputjen e Britanisë nga Unioni, kërkesa pas kundërshtive brenda koalicionit të Theresa May. Të nderuar televizionistët, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Pas lënies së mandateve të deputetëve, duket se opozita opsion ka edhe dorëzimin e mandateve për të zgjedhurit vendor. Kjo ulat kuptohet nga aleatët e Partisë Demokratike pas një takimi me Lulzim Bashën. Dasha Mirshej deklaroi se aksioni i opozitës do të jetë 360 gradë, ndërsa Fatmir Mediu tha se opozita duhet i bindet vullnetit të qytetarëve. Në mbrëmje Basha zhvilloi edhe një takim me kryetarët e degëve të Partisë Demokratike në Tiranë, ku është vendosur zhvillimi i protestës ditën e njëjtë. Sipas Bashës, kryebashkiakun e Durrësit tashmë nuk e shpëton nga arrestimi as Rama. Protesta masive thirrur më 16 mars është çasti kur opozita mund të hedhë një hap tjetër ekstrem drejt krizës politike. Pas një takimi në Selim Blu, aleatët e opozitës lanë të kuptohet se nëse kryeministri nuk reflekton, mund të vendoset lënia e mandateve edhe për të zgjedhurit vendor. Sulmi i opozitës do të jetë 360 gradë në të gjitha institucionet, në gjithë hapësirën politike, hapësirën shoqërore, mediatike shqiptare. Kryerepublikani Fatmir Mediu tha se opozita duhet të bëjë gjithçka që kërkojnë qytetarët për largimin e Edi Ramës. Opozita do të bëjë çdo gjë që kërkojnë qytetarët shqiptar për ta kthyer Shqipërinë në rrugën e nevojshme kushtetuese, por njëkohësisht edhe në binarët evropian, që është tashmë një qëllim i gjithë shqiptarëve, por për fatin e keq pengesa kryesore është kjo qeveri, korrupsioni, krimi, manipulimi i zgjedhjes, siç kemi deklaruar më parë. Ndërkaq në mbrëmje, Basha ka zhvilluar dhe një takim me kryetarët e degëve të PD-s në Tiranë, ku edhe një herë kërkoi arrestimin e kryebashkiakut të Durrësit. Orët e fundit janë intensifikuar informacionet se po përgatitet arrestimi i Vangjush Dakos. Mos arrestimi është bërë me urdhër të Edi Ramës. Për të mos arrestuar Vangjush Dakon, Edi Rama madje flijoi edhe një nga benjaminët e tij, Fatmir Xhafën. Ndaj, arrestimi i Vangjush Dakos duhet ndodh absolutisht një orë më parë, por nuk e shpëton urdhëruesin e krimit të gjithë krimeve. Më 16 mars, opozita ka thirrur një protestë masive para kryeministrisë, ndërsa deri në atë datë do të protestohet çdo të njëjtë përpara parlamentit. Lista me dorëheqjet nga mandati i deputetëve të opozitës është kthyer sërish në kuvend për parregullsi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pretendoi se kuvendi nuk ka bërë deklarimin e përfundimit të mandatit dhe nuk ka shpallur vakancën, por pa marrë më shumë kohë, kuvendi ka sqaruar paqartësitë, duke bërë që tashmë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të vijojë procesin e zëvendësimit të mandateve. Pas kësaj është hapur rrugë komisionit për të proceduar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka kthyer mbrapsht kuvendit listën me dorëheqjet e deputetëve të opozitës, me pretendimin se proceduralisht ishte e parregullt. Parregullsitë sipas KQZ-s qëndronin në faktin se kuvendi nuk kishte deklaruar përfundimin e mandatit për 56 deputetët e opozitës dhe shpallja e vakancës që ka vënë në lëvizje këtë institucion për të gjetur zëvendësuesit. Po ashtu dhe për kandidatët për listat jo fituese, KQZ është shprehur se nuk do t'i pranojë dorëheqjet paraprake pasi ata nuk kanë si të dorëhiqen nga diçka që nuk e zotërojnë. Megjithatë, për parregullsitë e pretenduara për listën e 56 deputetëve, burimet thanë se kuvendi ka dhënë sqarimet e nevojshme dhe ja ka përcjellë sërish brenda ditës listën me dorëheqjet, duke mos e vonuar këtë proces. Pas kësaj procedure, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të zbatojë ligjin, që do të thotë nuk ka më asnjë paqartësi dhe do të nisë procedurën e zëvendësimit të vakancave. Pas konfliktit të shtuar politik të ditëve të fundit, presidenti Ilir Meta i ka bërë thirrje klasës politike të ruajë qetësinë dhe të bashkëjetojë me njëri tjetrin. Pas përurimit të një spitali privat, Meta nuk u përgjigj interesimit të mediave nëse do tentonte të organizonte një takim mes palëve.
Situata e tensionuar politike në vend nuk ka ndikuar në qetësinë e presidentit Ilir Meta. Në një inaugurim të ndërtimit të një spitali privat, Ilir Meta ka bërë thirrje që klasa politike të ruajë qetësinë. Mesazhet dhe lutjet për paqe dhe vëllazërim, për qetësi dhe bashkëtesë janë sot aktuale për shoqërinë tonë, për politikën dhe politikanët, për përgjegjësinë e madhe dhe historike që ata duhet të tregojnë në çdo vendim që ata marrin në interes të sardhmes europiane, dhe për kthimin e shpresës për të rejat dhe për trinjt që të ardhmen e tyre ta ndërtojnë në Shqipëri, bazuar në ruajtjen e vlerave më të mira familjare, shoqërore dhe kombëtare. I pyetur nga gazetarët nëse do të tentonte të organizonte një takim si ndërmjetës mes dy kampeve politike, kreu i shtetit nuk dha asnjë përgjigje. A do ndërmjetoni një dialog mes kryeministrit dhe zotit Basha? Faleminderit. Këshilli i lartë i prokurorisë në përgjigjen zyrtare grupeve parlamentare të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim mbi kërkesën për procedimin ndaj prokurorit së përgjithshme të përkohshme Arka Marku, në shkresën e firmosur nga kryetari i KLP-s Genti Ibrahimi thekson se nisa e procedimit nuk është kompetencë e KLP-s, por e Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë, i cili nuk është ngritur ende. Po ashtu në pikën e fundit të shkresës së KLP-s theksohet se procedimi ndaj kryeprokurores mund të fillojë nga kolegji i posaçëm i apelimit. Kërkesa e opozitës u dorëzua pasi autoriteti i dosjeve konstatoi se Bujar Sheshi kishte dosje në arkivat e ish-sigurimit të shtetit, ndërkohë në kolegjin e posaçëm të apelimit është shtyrë sërish vendimi për antaren e KLP-s, Antoneta Sevdari. Pra çamët ishin kriminal, një tjetër deklarate papranueshme që vjen nga Greqia, zoti Idrizi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, një deklaratë që bëhet për më tepër në një tokë që njihet botërisht që është shqiptare. Në fakt të bën shumë përshtypje që deklaratat ka hershme por edhe vazhdueshme të presidentit Greqisë, i cili në fakt për shkak të moshës, po edhe për shkak të pozicionit që ka duhet ishte më i matur nga politika greke, ai në mënyrë të përsëritur thirrret dhe sillet si qarqet, si përfaqësuesi më i mirë i qarqeve më internacionaliste greke, si trashëgimtari direkt i Napoleon Zervës, i cili bëri krime dhe genocid mbi shqiptarët e Çamërisë. Është vërtet që ju sapo thatë dhe mua më bëri përshtypje fakti që këtë deklaratë e bën pikërisht nga Konica, duke evokuar 106 vjetorin që përkon pikërisht me vitin 1913, pra është kthyer në kohë pikërisht në kohën kur Çamëria, Follorina, Kosturi u pushtua nga Greqia dhe Serbia pushtoi Kosovën, dhe sigurisht duke na kthyer në reminiscencët e shekullit kaluar, ku sigurisht padrejtësitë e mëdha historike nuk mund të jenë pikërisht pika kujtese për presidentin e Greqisë. A kemi të bëjmë me një standard të dyfishtë të politikës greke, pra nga njëra anë kjo deklaratë shumë e ashpër dhe shumë e rëndë, dhe nga ana tjetër përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve me Shqipërinë? Sigurisht që të bën përshtypje sepse siç thash, ky në mënyrë të përsëritur bën deklaratë të tilla dhe është rasti par excellence pikërisht i standardeve të dyfishta, ju shumë mirë e nominuat, që mban shteti grek, sepse nga një anë flet për të drejtat e njeriu dhe për drejtat e minoriteteve, kurse nga krau tjetër është i vetmi vend në Europë i cili jo vetëm që nuk njeh asnjë dhe nuk pranon asnjë minoritet, por nuk ka firmosur as marrëveshjen kuadër për të drejtat e minoriteteve. Dhe nga krau tjetër është vendi për të theksuar që edhe një herë tjetër ky pikërisht është drejtuar me shprehje të tilla, siç e thash dhe një herë tjetër, shprehje të basafone më të errta të politikës greke si përfaqësues të agimit të artë, pikërisht nga paramithia, para disa kohësh, para një viti fiks. Ky është drejtuar me të njëjtën retorik, kërcënim dhe arrogancë kështu Shqipërisë, pikërisht nga paramithia ku filluan masakrat mbi shqiptarët e Çamërisë dhe u vra 20% e popullsisë dhe u deportuar 90% e popullsisë tjetër. Dhe nëse ne do flasim, dhe më kujtohet këtu gjithmonë fjala e një ndër korifejve më të mëdhej të demokracisë, presidentit Havel, i cili thoshte që një shtet etnikisht i pastër është më i rrezikshëm se sa komunizmi. Në fakt, shqiptarët e Çamërisë, për sa i përket fundit luftës së dytë botërore, janë shumë krenar për kontributin që kanë dhënë. Kanë qenë rreth 1000 partizan çam
të inkuadruar në forcat e Ellas me batalionin Alidemi dhe 1.000 të tjerë në tokën shqiptare me batalionin Çamëria. Zoti Drizi, unë ju falenderoj për këtë reagim, por nga ana tjetër desha dia përse nuk reagon shteti shqiptar, përse nuk reagon politika zyrtare, Ministria e Jashtme, për një deklarat kaq të rëndë. Ka ndodhur ngjarje shumë herë më të vogla se kjo në Shqipëri dhe politika greke çohet në këmbë. Sigurisht që ajo që më bën përshtypje është fakti që pikërisht koha kur ky president arrogant, do të thoja, edhe që nuk i shkon as flokët e bardha as maturia që duhet tregonte, është pikërisht koha kur i bën ky. Së pari duhet kuptojmë që në Greqi, dhe ky po tenton që të futet në zgjedhjet e ardhshme elektorale që janë në maj në Greqi, pra po tenton të interferojë. Së dyti sigurisht që ai është trimëruar, do të thoja, në arrogancën e vet, edhe për shkak të qëndrimit që po mban politika shqiptare, e cila në mënyrë të përsëritur është treguar servile kafshë Greqisë mbi të gjitha për çështjen Çame. Keni parasysh që për një kohë të gjatë u diskutua për marrëveshje me Greqinë, për çështje në blok që do të trajtoheshin palës shqiptare dhe palës greke, dhe në fund përfunduam me disa lëshime shumë të mëdha, do të thoja, nga qeveria shqiptare kërship palës greke, kam parasysh të faktin, bëhen fakt të varrezave të ushtarëve grek, një kërkesë e përsëritur dhe pika e 6 e Mitsotakis për të vënë gjithçka në kufit e Vorejt Pirit, në shkëmbim nuk u kërkua një varrezë për shqiptarët e Çamërisë, apo një koncesion tjetër shumë i madh që ishte ligji për minoritetet, ku për herë të parë Shqipëria del me 9 minoritete, 6 ka Kosova, apo marrëveshje e turshme për toponimet, që u bë vetëm për 700 shqiptarë pleq Çam të lindur në Çamëri që duhet ndronin vendin e tyre në pasaportën shqiptare. E në shkëmbim nuk morëm as heqjen e ligjit luftës që na u turmëtua më të madhe, po morëm vetëm vurën apostile. Dhe prandaj ju me drejtë e thoni që ka nevojë që politika shqiptare të kuptojë që çështja e shqiptarëve të Çamërisë apo çështja e dypashme me Greqinë dhe me çdo vend tjetër janë radhë parë çështje dinjiteti, janë çështje reciprociteti dhe çështje dije. Megjithatë, duhet shtoj vetëm një gjë tjetër, acarimi i tij sigurisht që të bën përshtypje sepse ajo kupton që çështja e shqiptarëve të Çamërisë apo të drejtat e shqiptarëve në Greqi janë çështje kohe, mjaftoi të kujtoj këtu faktin që ata për 20 vjet këmbgulën me Maqedoninë dhe në fund fare pranuan të bëhen marrëveshjen e Prespas dhe padyshim që është çështje kohe edhe për çështjen e shqiptarëve të Çamërisë. Madje jam i kënaqur, do thoja, në thojsa për reagimin e përsëritur të presidentit të Greqisë, i cili flet për çështjen Çame, e cila është një çështje që duhet zgjidhet, siç thash, me reciprocitet midis dy vendeve, sepse ju e dini përpara që para disa vitesh nuk flitej. Çështja Çame është aty dhe nuk mund shuhet. Zoti Drizi, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Do të ecim më tej, KPK ka konstatuar fshehje të pasurisë gjatë procesit të vettingut ndaj kryetarit të apelit civil në gjykatën e Durrësit, Petrit Çeno. Sipas komisionit, gjyqtari dhe e shoqja kanë deklaruar adresa të ndryshme banimi, ndërsa kanë fshehur pasuri si apartamente, ullishte dhe automjete. Avokatët e Petrit Çenos thanë se KPK kishte zhvilluar një hetim të njanshëm duke mos pranuar asnjë provë nga gjykatësi. Procesi i vettingut për kryetarin e gjykatës së apelit civil në Durrës, Petrit Çeno, ka konstatuar fshehje të pasurisë. Seanca ka nisur me tensione mes anëtarëve të KPK-s dhe avokatëve, lidhur me korrespondencën që komisioni ka pasur me gjyqtarin. Çeno, i cili më herët është pezulluar nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, nuk ishte i pranishëm në seancë. Relatoria njoftoi se bazuar në raportin e LDKP-s, Çeno nuk ka burime të lishme, ka kryer fshehje të pasurisë dhe deklarim të rrem. Në deklaratën e vettingut, gjyqtari ka deklaruar një apartament 98 metra katror dhe garazh 22 metra katror, automjet me vlerë 18.500 euro, 148 metra katror apartament në Kavaj, 3.000 metra katror në dy ullishte, në Shkallnur dhe një tjetër me sipërfaqe 2.775 metra katror, dy apartamente në Tiranë, me sipërfaqe 144 metra katror dhe 79 metra katror. KPK tha se gjyqtari ka mos përputhje me kohën e deklaruar, mos përputhje dokumentacioni për të dyja ullishtet, probleme dokumentacioni që disponojnë institucionet, mos përputhje me vendbanimin pasi bashortja dhe ai figurojnë në adresa të ndryshme. Avokatët thanë se gjyqtari ka paraqitur prova, ndërsa shtuan se procedura e hetimit nga KPK është e panjohur për ta, pasi komunikimi është bërë vetëm me email.
Gjykata e krimeve të rënda do të procedojë me gjykim të shkurtuar për Kelmend Balilin, treshja gjykuese e kryesuar nga Flora Hajredinaj, Liliana Baku dhe Ardit Mustafaj ka pranuar kërkesën e bërë që në seancën paraprake nga avokati Sollaku dhe vet Balili, duke pranuar aktet që në gjendjen që janë. Në seancë, prokurori Enet Nakuçi lexoi kërkesën për gjykimin e 47 vjeçarit, ndaj të cilët rëndojnë 4 akuza, ku më e rënda është ajo e trafikut ndërkombëtar të lëndë narkotike. Një tjetër dosje e trafikut të kanabisit është edhe ajo e ashtu quajtura Babalja. Gjykata e Tiranës pranoi kërkesën e deputetit Ervin Saliani, i cili ka ankimuar zgjatjen e hetimeve. 20 marsi është afati i fundit që gjykata i caktoi organit të akuzës për të mbyllur hetimet për dosjen duke e dërguar çështjen në gjyq. Avokati i Salianit tha se shtyrja e kërkuar nga prokuroria ishte e pabazë dhe kjo është evidentuar edhe nga gjykata. Ofertat e pakërkuara në fushën e infrastrukturës do të ndalohen deri në vitin 2021. Mazhoranca votoi e vetme ndryshimet në ligjin e PPP-ve, kundër të tjera u miratua edhe një kufizim për vetëm 3 vite. Propozimi u bë nga deputeti Beqa, duke i vlerësuar ofertat e pakërkuara një instrument të rëndësishëm zhvillimi. Edhe pse kreu i komisionit votoi kundër këtij propozimi, u detyrua të respektojë vendimin e deputetëve të tjerë. Mazhoranca ka bërë një tjetër ndryshim në momentet e fundit në ligjin për koncesionet me ofertë të pakërkuar. Deputeti Ilir Beqa i propozoi që pezullimi i tyre të jetë i vlefshëm vetëm deri në vitin 2021, me argumenti se një instrument i tillë zbatohet në të gjithë botën. Pra de facto me këtë vendim, nëse e miratojmë, nëse propozohet, e çfrym ndjeshmërinë e publikut, nuk e shfrytëzojmë si instrument zhvillimor në praktikisht në 4 vitet e ardhshme, por do të duket jo zotësi nga ana jon që një instrument i shpikur nga bota, i zhvilluar, i përdorur nga bota, pse jemi të zot të mos e përdorim siç duhet, ta heqim fare. Në mungesë të opozitës, e cila tashmë ka dorëzuar mandatet, kreu i Komisionit të Veprimtarive e votoi kundër. Përjashtimi nga e treta e propozimeve të pakërkuara për koncesione dhe partneritet publik-privat do të ndodhë deri në dhjetor të vitit 2021. Më pas rihapet mundësia sipas këtij propozimi. Ndërkohë ambientalistët kërkuan që ofertat e pakërkuara të mos pranohen edhe në sektorin e ndërtimit të hidrocentraleve, por një propozim i tillë nuk u pranua nga deputetët. Ministria Belinda Balluku nuk e çdor nga vendimi për të mos bllokuar investimet me hecet që prodhojnë energji të pastër, por çuditërisht në Korçë, ajo nuk ndihet e shqetësuar për ndërtimin e termocentralit që do të punojë me gaz. Prej opozitës është theksuar se ky projekt do të rrisë me 25 herë ndotje në qytetin e Serenatave. Në një kohë kur ka bllokuar të gjitha punimet për ndërtimin e heceve që prodhojnë energji të pastër, Ministria për Infrastrukturën dhe Energjinë Belinda Balluku po lejon pas një shqetësim ndërtimin e një termocentrali me gaz shumë afër zonave të banuara në Korçë. Projekti i cilësuar për bindësh ekologjik nga banorë dhe ambientalist po ecën përpara me bekimin në heshtje të ministres, ndërsa përfaqësues të opozitës ngrenë hije dyshimi për afera korruptive. Një përbindësh ekologjik, i cili do të shkatroj në mënyrë të pakthyeshme mjedisin, buqësin, turizmin dhe që nuk do të ofroj asnjë garanci për sigurinë e jetës së mira banorëve korçar. Si gjithmonë, djalli fshihet në detaje, ndaj dhe përfaqësuesit e opozitës theksojnë të dhëna teknike të tecit si alarm për atë që e cilësojnë projekt për të shpopulluar Korçën. Qeveria përpiqet që t'ju mbushë mendjen korçarëve me argumentat e ambientit rilindas, i vetmi i llojit të tij në planet që lobon për ndërtimin e një teci i cili do të rrisë me 25 herë nivelin e ndotjes. Duket se në Shqipëri marrin shembuj nga Europa vetëm për çështjet që na interesojnë, por kur në Bashkimin Evropian stimulohet energjia e pastër, në vendin ton i hapet rrugë industrisë ndotjes nga gazi, që tashmë i përket të kaluarës. Edhe nisja e diskutimeve për të lejuar importin e automjeteve të vjetra në vend nga Ministria Belinda Balluku vlerësohet një nismë e nxituar. Ambientalistë dhe deputeti vlerësojnë automjetet e vjetra një ndër ndotësit kryesor të ambientit të Shqipërisë dhe për këtë arsye kërkojnë që të merren masa konkrete.
Ambientalistët kanë ngritur alarmin për sa i përket rreziqeve që sjell rilejimi i importit të makinave të vjetra në Shqipëri. Olsinika deklaron se anullimi i vendimit vetëm 2 muaj pasi u miratua është i nxituar dhe i dëmshëm. Sipas tij, lejimi i makinave me motor më të vjetër se Euro 5 do të shkaktojë një ndotje të pakthyeshme. Kur tentohet të anullohet vetëm 2 muaj pasi ka hyrë në fuqi, tregon për të paktën do thosha një vendimarrje të nxituar të qeverisë. Kjo është me pakta. Dhe unë nuk dua ta aludoj me pjesë të tjera pra qëllimet që fshihen pasaj. Për sa i përket pjesës së ndotjes së mjedisit, sigurisht që ky është nëse ky vendim anullohet, sigurisht do të shkaktojë një dëm, një efekt të shtuar të shkarkimeve në mjedis. Edhe deputeti i mazhorancës Besnik Bare shprehet se automjetet janë ndotësit kryesor sidomos në qytete. Nisur nga kjo, Bare kërkon kontrolle më strikte për këto automjete. Në Shqipëri, problematika kryesore e ndotjes mjedisit, ajrit urban veçanërisht, në nivele do thosha shpeshherë kritike, vjen kryesisht nga emisioni i makinave. Kontrolli këtyre makinave duhet të jetë jashtëzakonisht rigoros, sepse mundësia që të kemi emisionet substancave toksike është më i madh tek makinat e vjetra. Vetëm pak ditë më parë, Ministrja e Re e Infrastrukturës dhe Energjisë vendosi që të ngrejë një grup pune për të rikthyer importin e makinave të vjetra, duke anulluar një vendim mjaft të reklamuar më parë nga paraardhësi dhe Ministri i Mjedisit, të cilët e vlerësuan një kufizim të domosdoshëm për mbrojtjen e mjedisit në vend.